Një super paralajmërim i rëndësishëm nga Louise Ely vjen për fanset e tij në Instagram dhe të gjithë u bën kurioz të dinë se çfarë ishte. Ai sapo ka njoftuar, rikthehet Seria A në Super Sport Digital për të gjithë ata që janë të apasionuar dhe të fiksuar pas sportit dhe super sportit, sigurisht për gjithë ata që dëshirojnë të shohin aventura të cilat lidhen me pjesën e energjisë së brendshme sportive, sigurisht që mund t'i ndjekin ato në digital. Pra me pak fjala, ju mundua në këtë moment t'i bëj pak reklam spotit dhe sigurisht digital, ku ai tashmë është imazhi kryesor, është edhe detyra e tij për të bërë reklama të ndryshme.